Në Shkodër u përkujtua demonstranta antikomuniste e dy prillit të vitit 1991, ku vran 4 të rinj shkodran, të cilët ishin edhe dëshmorët e parë të demokracisë në Shqipëri. Pranë memorialit të dy prillit u vendosën kurora me lule nga personalitetet të politikës, pushtetit vendor, deputet të Partisë Demokratike dhe familjar të viktimave të kësaj demonstrate. Në fjalën e saj, kryetaria Bashkisë Shkodër Voltan Ademi tha se heronjt nuk vdesin. Heronjt nuk vdesin kur. Heronjt nuk vdesin kur. Ata jetojnë tek idealet tona. Kujtojmë dhe njihemi krenar. I mban gjithmonë mes nesh. Benin, Bujarin, Besën dhe Nazin. Sot, 27 vjet nga 2 prilli i përgjakshëm, katër heronjt e demokracisë vazhdojnë për cialin mesajin e tyne, liri i demokraci, mesaj që është më aktual se asë njëherë. Ata, si edhe të gjithë ne, në vitin 1991, e donin Shqiprinë si gjithë Europa. Por a mund të na pranoj Europa si që jemi nësot? Me një ministër të mbrëmshëm, që sa ishte në detyrë, i ishte kreu i bandës më të madhe të kultivimit dhe trafikimit të drogës. A mund të pranoj Europa me një kryetar parlamenti, si Gamo Zruçi, i cili me 2 prill të vitit 1991, ishte minister i mbrëmshëm i Ramiz Alis. Gjatë fjalës së tij në Shkodër, ku mori pjesë në përkujtimin e 27 vjetorit nga masakra e 2 prillit, ku vran 4 dëshmorë të demokracisë, Lulzim Basha, holli akuza në drejtim të qeverisë. Basha u shpreh se Rama mbjell urrëtie ndaj Shkodrës dhe Kuksit, ndërsa pranvera e mbar tashmë ka nisur. Zotohem dhe ju ftoj të zotohemi se të gjithë së bashku në këtë altar të lirisë, të gjithë sot, çka kemi denoncuar si opozitë, as do e falim e as nuk do e harrojmë kur të vi ora e përgjegjësisë së pushtetit, tha Basha. I them sot nga Shkodra se ajo që nisi në Kukës nuk do të ndalet dhe nuk ka për ndalur derisa tirania e krimit të rrëzohet. Pes ditë më parë sfidoi popullin me fjalorin e tij të ndyrë. Populli Kuksit i dha përgjigjen e merituar. Ai ishte reagimi njerëzve që nuk munden më të pranojnë taksat e rritura, të pranojnë kërbaçin dhe haraçin, Edi Ramës dhe një grushti njerëzish që pasurohen mbi gjakun dhe djersën e tyre. Shkodra e ka provuar dhe e provon hakmarrjen primitive të Edi Ramës, që e përmbyt dhe as nuk merr mundimin ta vizitoj e jo më të dëmë shpërblej, që sa herë ndan fondet e shtetit e diskriminon Shkodrën dhe Shkodranët si askënd tjetër. Njësoj si etrit e ti politik. Të zotojmë i gjithë bashku në këta altarë të liri sot, se gjithë qëfar kemi denoncuar si opozit, as nuk do t'i falim, as nuk do t'i harrojmë kur t'vi ora e përgjegjësisë pushtetit, nuk do të falim askën që ka paspunuar me krimin. Në kuadër të këtij aktiviteti përkujtimor u çel ekspozita me foto dëshmi të ngjarjes së trisht të 2 prillit, të realizuara nga fotografi Angelin Nënshati.